ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. نكر كوين بري تريو تون مسلمون تايت تيت كرنار بزوش مسلمون يو تيت بيشمون بزوش مسلمون. Na kërkojmë prej bive dhe bijave tona, kërkojmë të krenohen dhe të mburen me islamin e tyre. Liyakun hubbuka lil ardi midad, qalamun anta fakam abarta anha, wa banayta majda atwad al shidad. Anta ya mulk. O vëllezër të dashur, vitin e ri të huajin pra 1 janarin ne kanë imponu komunistat. E na komunistat nuk i doshim, po festat e tyre jo festojnë. E një janari që është? Një janari është e fest pagane. E kanë festuar romakët e vjetër, nga se kanë adhuruar një hyni të tyre i cile ka pas emnin Janë. Prandaj kam vetë janari, festa e janit, shen janin, sveti janin. Fi khalijin wa muhitin, arafu zahidë dhe këshë. Bol me svetat e huj, bol me shenat e huj, ne i kemi datat tona, ne i kemi festat tona. Nahnu lawlaka lama shidna ittihad, walakin nahnu lawlaka lama shidna ittihad. Dhe simboli i festës së kësaj dite është baba dimri. E ai baba dimri kallëzova fëmijëve tu dhe thuju, e vladi im, baba dimri është prift. Nëse se merr vesh prift, ai është pop. Ai është pop Nikolasi, ai është pop Shen Martini. E s'ka çka pret gjali haxhis dhe biri muslimanit prej Shen Martinit dhe prej prift Nikolasit. للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد، قلم أنت فكم عبرت عنها، وبنيت këto janë punë shkije, shoh vëllezër të dashur. Ato një ndryshet ju them, kjo është punë shkave, kjo është smundje të neve. Na e adhuroshim thanën dhe plepin, tash t'i lëm, tash kemi fillu të adhurojmë bredhin. Na atrun të adhurojmë. Zanuban wa nujudan wa wilada, jami'u al-ashtat anta mudarafnaka tuhibbu al-qawma jama'an la furana. Zahidu al-khairat sal'an. Thuja ti qka e ka ble bredhin. Pash zotin, qka do me thonë një ka kjo? A di shfar do me thonë një ka kjo? Kjo ka si pas atyre që e kanë fest të vetën, na shpi që të ndronë bredhin natën e shen janit, na shpi do të ketë bereqet. E ti a donë bereqet prej bredhita? A do të festojsh ditën e shen janita? A me bredh do të arru shpin tonë dhe prej të këqijave natën e vitit të ri? Nuk do të falish namazin e sabahit, se do të rish derin sabah pa gjumë duke prit shen janina? Walakin nahnu lawlaka lama shidna ittihad. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد. Sai prifti nuk ja bjen paqetën fëmijën, po ja blen baba për fat keq që manipulon fëmijën, ja bjen te shtëpia dhe ja dhuron natën e vitit ri që me babën ne ka pru baba dimri. Po është pop Nikolasi. Ti çka ke me ato? Pash Zotin. A halo se ke kuptua? Lishami murad. Liyakun yawmuka lish-sha'b widadan, liyakun. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush i përket një populli, ai është prej atyn. Mos i përgjaj ati as në haje, as në pije, as në veshmbathje, as në kremtime, as në festime, se ti ke bajramet tua. للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا وولادا. Gajlosën prindet musliman se çka do t'ju blejnë fëmijëve për vitin e ri. Gajlosët herifi e ka gajle, edhe fëmijët i thonë babo, çka do të bëjmë për vitin e ri? Jo, nuk bëjmë kur gjo, po do të blejmë pak kikirika,
A baba me mujt me blet një torte O vlaj dashur, a keni pati kush ta feston vitin e ri tonin? A keni pati kush ta feston bajramin ton? Në çfarë vafri jemi na që kemi nevojë ti u hazojmë festat e huaja? Pash zotit, çfarë solidarizimi? A solidarizohet dikush bre me na? Festat e tyre i kanë bërë zyrtare, shtetënore, a një bajram toni nuk e panë të arsyeshëm ta bën shtetënor. Po e bën fest, muslimant kanë drejt të mos punojnë, ama shteti vazhdon punën e vet, se kjo nuk është shtetënore. E ti tashti, ke guxim dhe ke ndërgjegje të solidarizohesh me ta? Pash zotin, bo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين E kush është në rrugë më të mirë se ajtë thërret në rrugën e Allahut që bën vepra të mira dhe të thot Unë jam prej muslimanëve عملت بعفوك من نالا كفاه الإثم بدنياه وغفرت إلهي آثاما لمسيء تبكي عيناه عيناه يا بارئ من يرجى ويرى تفريط زمانا بيبليوتيكا محمد إقبال فرسكاي أصايت بطون تكست متماتيك فتارة إسلامي Ajo bën përgatitjen e audio dhe video kasetave me po të njëjtën tematikë. Me këtë ligjërat, Hoxha i mirënjohur, Zekeria Efendi Bajrami, shpresojmë se do t'ju kënaqë shpirtin dhe se këto fjalë sado pak do të zbusin zemrat tona. Ashtu që me këtë vepër së bashku të lutem mesin Allahu subhanahu wa ta'ala. مرحمة في كرب طال وعلام وانشر من جودك مرحمة في كرب طال وعلام يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله يا بارئ لطفك يشملنا الله أكبر الله أكبر لا الحمد لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض
ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: من كان يريد العزة فإن العزة لله جميعا، إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. صدق الله العظيم. تداشر ليزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكت آيت كريم چوردنان الله علم بمراده نيتم ديسا منود ذمارم ديسا فريم نان هي نفعل وتا الله ذو الجلال ذنان كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك ايلوت الله تفجي بلوت الله تجيث ديشم ذا بلوت مشيرشم الله اتلي نادالوين غا جيث جاليسا نولر سوين بي جيث كرييسا نادا فورمن متبوكور نابوني بيستار تفيسا ويتم برانوار تأوميتت متلاف دروار تپيغامبيريت متداشر ذا تشموار برا ايلوتمي الله ذو الجلال بس يمي ليند مسلمان تيتوي مسلمان të ja dërzojmë shpirtin Allahut me iman, me dritën e imanit të ne ndryqon jetën e kësaj bote, natën e varrit dhe urën e saratit, të ne lëtëson ditën e mahsherit, të ne bon nasip shefatin e pejgamberit, të ne bon nasip me pi prej kranit e qautherit, të ne izbardhën ftyrat tona në atë ditë që shumë ftyrat do të nzihen, në atë ditë që s'ka dobi prej mallit as evladit, prej fuqisas miqasis, por e vetë mja dobi do tjetë nga zemra e pastër dhe punët e mira, pra me pastru zemra tona nga shdo e keqe, Allahu nasip në boft. Me punu punë të mira, Allahu na mundsoft. Nga punë të liga, Allahu na largoft. Nga mendimet e këqia, Allahu na pastroft. Pra tyre që mendojnë, planifikojnë dhe kur nuk pushojnë, që muslimanve zulum të ju bëjnë, Na lusim Allahun Dhul Gjelal që aj me fuqin e vetë, mbarë muslimon prej zulumit të zulumqarve, Allahut i shpëton, ndërsa zulumqarët mes vetët i shkatëron. Po ashtu na lusim Allahun Dhul Gjelal që aj me mëshirën e vetë, neve si gjunahqar pre azapit të gjehnemit të na shpëton, gjennetul firdausin nasip të neba. Amin, vlezër të dashur. Jemi në njën e surës së bekuar, surëtul fatir, E posa qërish në njën ajetit që ledzova para jush Inkuadrohmi me disa fjalë të shkurta Që të hargjojmë sa minut nga jetë ajon mjaft e shkurt Duke shpresu në Allahun Dhul Gjelal Që frimarjet tona që hargjojmë në këtë vend Dhe në këtë moment Allahu me gjennetul firdaus të nej kompenson Vlezër të dashur Allahu Dhul Gjelal ka për qëllim Të në largon prej delaletit Të në zgjon prej gafletit të në afron pran hidajeti, të në shpëton në këtë bodh dhe njëtën ahireti. Vlezër të dashën, Allahu Dhul Gjelal në spjegon kujti takon krenaria, kujti takon madhëria, kujti takon lavdrimi, kujti mund të takon pos kryusit, pos furnizusit, pos Allahut, i cilë është mëj masë se zdo gjën, dhe mota e jonë është Allahu Akbar, Allahu është më i madhë se gjdo sen.
nga sa ai është krijues i çdo sendi. Ai është furnizues i çdo xhallese. Ai është krijues i yni. Ai na e caktoi riskun, ai na e caktoi exhelin. Men yuridu al-izzata kush don krenari fa inna al-izzata lillahi jami'a. E tër krenaria i takon Allahut. Ilehi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Tek ai shkon fjala e mirë, fjala e bukur. Wal amalu salihu yarfa'u. Ndërsa punët e mira e ngritin. Punët e mira e ngritin shahadetin. Fjalën e mirë e ngritin te Allahu, nga se vetëm fjala e mirë pa punët e mira mbetet poshtë, nuk ngritet. Pra shahadeti nëse don të ngritet lart, ti duhet t'ja bashkangjitish punët e mira. Mos e pengo shahadetin me punë këqija, mos e pengo namazin të mos pranohet me punë dhe me sjellje të këqija, po duhet të jesh i pastër në çdo aspekt o musliman. Ilehi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Walladhina yamkuruna sayiat, ndërsa ata që pregaditin kurthe, ata që gjithmonë mendojnë të bëjnë keq, Allahu dhul gjelar thot lehum adhabun shedid, ata meritojnë dënimin, ndëshkimin e rand, dhe mekru ula i ke hua je bur, dhe kurtha e tyre dhe të zhduket, kurtha e tyre dhe të bjen në uj, ata që mendojnë keq, e keqa ju takon atyre, ata që mendojnë keq për tjerët, ata që grin gropën dhe varrin e tjetrit, ato së pari vetë dhe të bjen në ta. Kjo është lidhja Allahu dhul gjelar, o vëzër të dashur, وللله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. كرنارية مبورية لفدريمي لمتورية شبتيمي يتاكون مسلمان به غس الله ذو الجلال كثوت كرنارية يتاكون الله بيغمبرت ذا مسلمان به مسلمان دوت تيين كرنار مسلماني دوت تيت كرنار نكر كوين بريتريو تون مسلمان qaj të jetë krenar pëse është musliman, jo të jetë pishmon pëse është musliman. Na kërkojmë prej të rejave tona, prej bive dhe bijave tona, kërkojmë të krenohen dhe të mburen me islamin e tyre, se janë në rrugën e mbarë, janë në sërati mustekim, janë duke shkelur në urën e qelikut, duhet të jenë stabil si kur graniti, pa kur fardishimi, mirë po vlezër të dashur, një numër i popullit tonë, një numër i shoqërisë tonë, një numër i gjematit tonë, thuj si dush, janë të luhatëshëm në dinin e tyre. Nuk janë si ata që thotë Allahu dhul gjelal, inë ledhina kalu rabbun Allahu thumë mes të kamu, të të nëzëllu alehimul me la i ketu. Ata të cilët thojnë rabbun Allah, zoti inë është Allahu. E pastaj, janë të qëndrushëm, aty në ju zbresin me laqet, en la të khafu wa la të hzenu, ju mos u frigohni, ju mos u dëshprohni, ju mos u frigohni nëse jeni pak, se me ju është Allahu, ju mos u dëshprohni, pse ju thonë mbra pambetur, se ju jeni në rrugën e drejt, ju mos u piklohni, ju mos u mërzitni, pse ju thonë, ju të cilet nuk e festoni vitin e ri, jeni mbra pambetur. O vëllezër të dashur, pra jemi në prag të ashtu quajturit viti i ri. Ai nuk është viti i ri, po është viti i vjetër nëse don ta kuptosh, se nëse i ke pas 30 tash ti bën 31, nëse i ke pas 40 hin për 41 e kështu me radh. Pra do t'i them disa fjalë lidhje me kremtimin e të ashtu quajtur viti i ri, nga sa ai nuk është viti i ri dhe nuk ka të bëjë me ne kur nisen. As gjon s'ka të bëj me ne, viti ri huaj. O vëllezër të dashur, vitin e ri të huajin pra 1 janarin ne kanë imponu komunistat. E na komunistat nuk i doshim, po festat e tyre jo festojmë. Shqiptarët, sidomos, dhe musliman në tërsi, nuk e kanë pas tradit të festojnë 1 janarin. Nga se 1 janari është një fest pagane, fest pagane, jo fest fetare. Nga se festa fetare, nëse është për qëllim dhe dikush donë të mashtroj vetë vetën, se ajo është ditë lindja Hazreti Isës, është gabim trashanik. Nga se për ditë lindjen Hazreti Isës ka di varianta. Si pas tyre, si pas krishterve. Ditë lindja Hazreti Isës si pas disave është 25 djetori, ndërsa si pas disa krishterve tjerë,
është gjasht janari. E një janari, qka është? Një janari është fest pagane. E kanë festuar romakët e vjetër, nga se kanë adhuruar një hini të tyre, i cile ka pas emnin janë. Prandaj kam bet janari, festa e janit, festa e shën janit. Na shqiptarët i patëm edhe do shena tjetër. Njëherë festojshim shën gjergjin, forte kemi pas festu. E njonin pa thonë para disa viteve, tha, a nuk e lini mo këtë Ramazanin? Ishim në prak të Ramazanit. Tha, hoq, a nuk e lini mo këtë Ramazanin? Tha, shpëse ta lëmë Ramazanin? Tha, po si e lam shën gjergjin? Tha, ma si e lam shën gjergjin? Ma vonë dhe talome dhe Ramazanin. Nga se i kish përzi kablat, i kish nga tru keq, kish kujtu se shëngjergji është dite jona. Ajo s'ka qenë jona, po ne kanë imponu dhe forte kemi festu. Na varshim dega të thanave në ditën e shëngjergjit në përderët tona, muashtu si varin tjerët për festat e tyre. Na e theshim e sakatojshim plepin duke ingur në përgrunaja degat e plepit të rritet gruni të bohet si plepi. Edhe e mershim një far uji dhe shkojshim i stërpikshim arat tona dhe aj që ishti smund porosit të kojshin e vetë ose dikon tjetër që t'ja stërpikje arën me ushe në gjergji se nuk bohet bereqeti. Këto jenë paganizëm o vlezër të dashur. E tash ne kur flasim për shëngjergjin disa keshen. E disa bile thonë, po pse e lam bile, shën gjergjin, sveti gjergjin, edhe shën mitrin, sveti mitren, e tashti shën janin, sveti janin, pra e kemi ndru, pra shën gjergjin, e kemi ndru me shën janin, por me dalim, se shën gjergjin e kanë festu masat dërmuse, a shën janin e festojnë intelektualet tonë, ju vinë kështë talonë, ju vinë kështë talonë shën janin, e kjo shën janin, nuk ashtë vitiri, kjo është sveti janin, o dashamir, bol me svetat e huj, bol me shenat e huj, ne i kemi datat tona, ne i kemi festat tona, pra, thonë shkurt e këput, shën janin, pra një janari, të cilin e kanë festu romakët e vjetër, nuk ashtë fest fetare, por, e kanë gatruar bota krishtere dhe e kanë përzi me fe. E kanë përzi me fe. Dhe simboli i festës e kësaj dite është baba dimri. E aj baba dimri kalzovu fmive tu dhe thuju e vladi im baba dimri është prift. Nëse se merve është prift, ajo është pop. Ajo është pop Nikolasi. Ajo është pop Shen Martini. E s'ka që ka pret gjalli haqiz dhe biri muslimanvit prej Shen Martinit dhe prej prift Nikolasit. Këto e në pun shki e shodhezër të dasho. Ato një ndryshet ju them, kjo është pun shkavi, kjo është smundje të neve. Na e adhuroshin thanën dhe plepin, tash t'je lam, tash kemi fillu të adhurojm bredhin. Na adhrun dhe t'ja adhurojma, dheri kur dhe t'ja adhurojm bredhin, e lam thanën dhe plepin, tash t'je kemi marë bredhin. Në përshpia tona, me drita të vogla, në shpin ton, të në ndryqoje bredhi. Thuja ti qka e ka ble bredhin. Pash zotin, qka do me thonë një ka kjo? A di shfar do me thonë një ka kjo? Kjo ka si pas atyre që e kanë festë vetën, në shpi që të qëndronë bredhi natën e shen janit, në shpi do të ketë bereqet. E ti a donë bereqet prej bredhita? A do të festojsh ditën e shen janita? A me bredh dhe të arru shpin tonë dhe prej të këqijave, natën e vitit ri, nuk dhe të falish namazin e sabahit, se do të rish derin sabah pa gjumë, duke prit shenjanina. O vlaj dashur, bredhi s'ka qka lip shpiton. Paqetat e baba dimrit, sa i prifti, nuk ja bjen paqetën fëmiut, po ja blen baba, për fatke që manipulon fëmiin, ja bjen të shpia dhe ja dhuron natën e vitit ri, që me babën ne ka pru baba dimri. Po është pop Nikolasi, ti qka ki me ato, pash zotin, a halasi ke kuptua, deri kur na du të adhurojmë drunin, deri kur na du të adhurojmë shpenzët, o vlaj dashur, pastrojmë besimin ton, dhe ta pastrojmë akiden ton, ne si musliman, i kemi festat tona, dhe nuk ka nevoj të ahazojmë prej tjerve, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, la anallahu kaumen, këthurat ajaduhum, Allahu i mallkon një popull, që ato shpikin bajrame, ato shpikin festa, na këto nuk e shpikim, me këto i emitojmë të huajt,
A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, men të shëbëhe bi kaumin, fe hua minhum. Kush i përket një populli, aj është prej atyjnë. Mos i përgjaj ati as në haje, as në pije, as në veshmbathje, as në kremtime, as në festime, se ti ke bajramet të ua, ti e ke natën e gjuma dhe ditën e gjuma, ti e ke fitër dhe kurban bajramin, ti e ke vitin ri tandin, i cili do t'jese me dhejtin e shkurtit, do t'hin muslimat në vitin 1426, jemi ka e përcjellim vitin ton, pra do t'hin në vitin tjetër tonin, e bret e kan vitin e vetë. Ato e kanë 5765 vitin e tyre, vitiri tyre fillon në shtator. Ata pra qifutët e kanë një shtatorin, na e kemi një Muharrem, kinezët e kanë të vetën, persianët e kanë të vetën, e një pjesë e botës e ka një janarin, pra nuk është ndërkombëtare. Nuk është fest botënore, kjo është fest e disa njerëzive të cilët ja imponojnë edhe tjerëve. Turpi, marja është për një musliman nëse i bashkangjitet festës së një janarit, festës së Shenjanit, festës së Nikolasit, festës së Shen Martinit. Kjo është e festa, o vlezër të dashur, për të cilën gajlosen prindët musliman se çka do t'ju blejnë fëmijëve për vitin e ri. Gajlosit herifi, e ka gajle, edhe fëmijët i thonë, babo, çka do të bëjmë për vitin e ri? Jo, nuk bëjmë kur gjo, po do të blejmë pak kikirika, e babo, me mujt me blejt një torte. Ha, tortja për vitin e ri, i thua islamit lam të mirë. A di pse, se ti veç kalon në një fest tjetër, vlezër të dashur. E mira është që natën e një janarit, natën e shtun të ardhshme, është mirë, para 12-ve një një ora gjisore me ishim dritat, mes me u solidarizu me më prapshtanët. Edhe është mirë ta bëjmë tradit, që ta shofëm një shpi që ka drit dherin 12, ta njofim si të dishimt sa e feston vitin e huaj. Ta dim si të dishimt. Pra bo një liqë, o vlajdashur, a keni po dikush ta feston vitin e ri tonin? A keni po dikush ta feston bajramin tonë? Në çfar vafri jemi na që kemi nevojë ti u hazojmë festat e huaja? Pash zotin. Çfar solidarizimi? A solidarizohet dikush bre me na? A solidarizohet dikush me na? A e feston dikush bajramin? Jo, festat e tyre i kanë bo zyrtare, shtetënore. A një bajram toni nuk e panë të arsyshëm ta bën shtetënor. Po e banë fest, muslimant kanë drejt të mos punojnë, a mo shteti vazhdon punën e vetë, se kjo nuk ka shtetënore. E ti tashti, ketë guxim dhe ketë ndërgjegje të solidarizohesh me ta, pash zotin, bolmo me Shenxhergjin, bolmo me Shenmitrin, bolmo me Shanjanin, bolmo me Shen Martinin, mjaftmo o musliman, bolmo, dhe zër të dashur, lillahi l'izzetu wa li rasulihi, krenaria i takon Allahut, pejgamberit dhe muslimanve. Musliman duhet t'jenë krenar, dhe të mos solidarizohen, dhe të pambarsohen një herë për gjithmonë, të pambarsohen në fenë e tyre, të pambarsohen në titin e tyre, të pambarsohen në traditat e tyre. Deri kur me mashtrimet e komunizmit, kjo është kur gjo tjetër një manipulim të cilin ne imponum komunistat, komunizmi shkoj për këtë në edha. Krishterizmi ne patëm lor, amo Shenxhergjin e freskojshin, edhe herifi të nga prezikatër, thot mas i kimilon Shenxhergjin, atë duhet të alon edhe Ramazani, mas i kimilon Shenmitrin, atë duhet të alon edhe Bajrami, ka bimë dhe jashtë. Ramazani është muaj i shend, i badet madhështore, obligim nga Allahu në qëra. Bajrame që në dit festive, për barë musliman, dhurar për Allah më gjela. Ndërsa festat e huaja, për ne dhe të malduar, nuk ka nevoj të solidarizohemi në asni aspekt, në asni mëndiri, dhe që mi të përbarë, se krenaria i takon islami dhe musliman. Na nuk kemi nevoj të hazëm tishtë nga dikush, e ka përmen të lezët të dashë, mbas luftës ditë botërore, bas shkatrimit të njerëzimit, bas luftës të programit, ku e bon pytje papën e Italis, papën e Ramës i thamë, a ka në drejt t'i kush prej neve të merë t'i gra, se shumë gra kanë me të rrugve, tha, në fenë tonë po shendalua, po pas ju është e lejuar në islam, do t'u hazën për islamit në këtë rast. Pra, ka nevoj që edhe t'u hazën për neve, a ne nuk ka nevoj t'u hazën për askurë, dhe zë të dashën,
neve, janë duke ne shkatëru këtë din, nëse një punë pohët si pas islamit, ato me njëherë një losin me x emna të fliqu, a nëse pohët jashtë ligjit Allahut, ajo është e lejuar. A që bimi shembo për fund, kur Turqia e ndani martesën me më shumë se një grua, proni ligjë parlamenti turk, që një musliman nuk ka drejtë të merë më shumë se një grua. Pa marë parasysh, a ka bashkote në sëmumë, a nuk ka fmi, a ka probleme, fajtohen një bashkote, e të merë burë edhe një bashkote, në islam është e lejuar. Parlamenti për ligjë që të ndani martesën me më shumë se një grua. Dhe, njëni kishte dy gra, me një gjahë kishte dy gra. A që kishte dy, e kishte pa që të tërshon njënën. E ki nuk e kishte shua, nuk e kishte botalar, një botë dy gra, si me njëri e tonte, me harmoni familjare, mirë për shpionu. Dhe kalëzun në punte mrejshme, se filoni ka dy gra. Shkoj komisioni kontrol. Dhe fasisht hi në shtëpi, dhe i gjithën dy gra. Dhe i thanë, ty të takon dënim me ligjë që ti ke t'i gra. A dini që ka tha, thë jo, i kam t'i gra. Dhe po që ku e në ty? Jo, tha, njërën e kam grua syrtarisht, legalisht, me një qarë. Këtë tjetërën e kam primat. E, tha, na shtu mundë. E që ashtu bërë, tha, e, shtu mundë. Pra mundë të takit njërën një grua të shpia, e, një që një gra ilegalisht. Ose për qdo njatë nga një grua në mënyrë harami. Mundet qëtu, ha? A, më thanë qëtu, po, e, na falë, Allah, na pritumë se i ketë kërbija Allah, se njënën Allah dhe qëtërën haram, mundet ashtu. Ha? Qëtu mundet, ha? Qëtu shkojnë në Evropë? Qëtu shkojnë përëndim, ha? Nuk përparohen me haram, nuk përparohen duke festu vitin e ri, nuk përparohen duke pa filma të fëllishu, nuk përparohen me gazetët laburishu, nuk përparohen me haram, përparohen me islam në rrugë të Allah, se ata që kanë përparuar në të mënyrë, janë në shkatërim, janë në pak të shkatërim. A di sa me vrasi bohën e porësot, vlezër të dashtë, vetëm në Amerikë, 150 vetë vrasi bohën në ditë. 150 vetë vrasi në ditë të bohën. E të muslimani, ja, kjo punë është haram, muslimani në banë vetë vrasi, për në vedrasi ata që kanë dështuar, ata që e festojnë vitin e ri, edhe për vitri për në vedrasi. E pyetën një politikan prej shteteve që ka ushtar në Irak, që merë pjesë në luftën e fliqur, në masakrimin e fëmijëve, e pleshve grave, i thanë, pse po solidarizohesh, pse po qonë ushtar në Irak, a e di sa ushtar kanë më vra, e di një që ka tha, s'kanë më vra ma shumë se ata që për në vedrasi. Qëfar logike? Ani në vritën. Po zotën, të natha ma shumë vritën verber në vritën luftat. Që ata vritën, se kanë gajlin. E ta është prak të vitit të ri, vritën disa ushtarë. Disa ushtarë në prak të vitit të ri. Pra e disa të qirë, përdezër të dashë. Pra demokracia, po thue demagogia, e cila sot është prezent në botën perendimore, apo të ashtu quaj të përparimtare, e dini qëfar është përparimi atje? Ta është kanë formu shëqatat të quajtura për rahatimin nga kjo jetë. Shëqatë e registruar në shtetë për rahatimin nga kjo jetë. Dhe priftët me të madhe i trimëzojnë rini që të rahatohen nga kjo jetë. Na di me që rahatohemi në këtë jetë me besim. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, la rahate fi dunya illa fi salat. Tha në dunja nuk të rahati, vetëm namaz. E ne kur duhet bëmi rahat, kur shqetsohemi, që bëjmë? Him në namaz, na në namaz e gjejmë rahati. Ata e dikur e gjejmë rahati në hetmim të vetvetes. Para disa viteve, një prift sa të rinë kishë mashtruar kjo banë vetvrasë. E tash, në shumë vende, në shumë shtete, të perëndimit, janë registruar shëqata dhe ata i rahatun njerëzit prej kësa jetë. Edhe, kur njërit ju ka bërzit, ju ka pesdis kjo jetë, s'ka mundësi të bënë vetvrasje, plak, i sakatu, i paralizu, nuk ka mundësi, e di shka bënë, vetëm i thret në telefon, shëqatën, ata vinë me një herë, a i bënë patisën, po, paku unë, edhe në nënshkru unë, ata ja pregatisin litarin, ja pregatisin karikën, ja vënë ato ku të da varin, e varin litarin, e venë në litar, e hipin në karikën, ja hekin karikën,
i kanë marrë parët edhe shkurt. Si më amë të ndryqë elektriku, si kur ka amë të ndryqë qeshme, zanat linja, o, shëtra, e registrua, vetëm e thretë telefon, vjen, e pagun, e nënshkrun, atëvi, edhe e varën, ja letëson jetën, e kur ta nisën nga kjo jetë, a që kjo dhe të mbetet me ratë në një stonë, a që kjo përparima, a që kjo teknologjia, teknologjia farën, me ja letësuj, dalën nga kjo jetë, pra varën, dhe zë të dashë, as pak nuk ka nevoj të hasën nga as kush, as pak nuk ka nevoj të solidarizohen, solidarizohen në festat e tyre në prapshpanën, jërusën e njëherë, dhe pregatit një ambient në familjen e juaj, dhe të bashkë të pregatitim ambient fetar, dhe të pritim fëmin tan, dhe ilusim arsimtarët ton, ilusim edukatorët, kujdestarët e fëmive ton, që të mos manipulojnë më, me zbukurimin e fiti kri, me lafrimin e babatimrit, por edhe ato me që u gërditin fëmive ton, njëherë për gjithmonë, mjaftë më me të huaj, i kemi tonët, mjaftë më me të huaj. Pra, ka mbet edhe për punë në përmes të inteligencës, nga se gjëmati në ndonë, elhamdulillah, ka kuptu, para të që janë pak lakë gjamist, e ndemi kënë me gjendje ta kuptojnë, në pra, e lam shëngjergjin, e lam shëmitrin, e lam misinit, mesin e timin, e i lam të festa të huaja, i po ma herët se tista të cilët quhen intelektual në thoza, intelektualet në thoza, nuk janë gjendje ta kuptojnë se as pak nuk ka të bojnë, viti ri, një anari, as me qështjen fetare tonën, as ma të kontarë. Hiq, shkurt e këpun, as të kohemi fetarisht, as kontarisht. Nasi shqiptarë, festa tonë kontarë i tim, cila gjonë, edhe ato fetare i tim, lusim Allah më gjelar, të në mundëson një herë për gjithmonë, të kuptëm timin tonë, të lërdohemi nga të huaj, të mësit e mitojnë të huaj, lusim Allah më gjelar, të vendisohemi, të pambarsohemi, të jemi krenar se jemi musliman, të jemi krenar se i kemi festat tona fetare dhe ato kontare, dhe të themi njëherë për gjithmonë, lam të mirë të huaja, lusim Allah më gjela, rinim tonë nga islam të mundëson, lirëve tonë vinë një të lumë të dhe shëllet të flonë, të bërë për një tonë Allah më t'i pasurë, të sëmurit tonë t'i shara, të kërkosurit tonë t'i lera, të vdikurit tonë t'i mëshira, bërë musliman dhe që ndihma, dhe sa zëmë me zvete helashtima. Elam në asënë në këram në në dhe nida, këlam Allah më likin kadin në asizit Allah, këma kam Allah të barë të vëtë Allah në këram, wa i dha të e të amë të sëmë u, wa ansidu në Allah kom të hamu, a u dhubillahi në në shëtan në rëgjim, bismillahi rahman në rahim, wa Allah e u ila ta i salam, wa jahdi me jeshaku ila sëmat i mustaqim. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salam ala jashur ala mbiya ila mursalin, وعلى خاتمهم وسيدهم اجمعين محمد بن عبد الله المبعوث رحمه للعالمين وعلى اله وصحبه وتابعيه اجمعين ومن اتبع هداه باحسان الى يوم الدين. اللهم انا ندعوك كما امرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والافاق والغنى. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين ونجنا بينهم امنين سالمين امين يا رب العالمين. اللهم لا حنان يا منع يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. انا نسالك ان تنصر الاسلام وتعز المسلمين في مشارق الارض ومغاربها يا رب العالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور. لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور. طوبى لكل مواقب لله أواب شكور. طوبى لكل مواقب لله أواب شكور. لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور. لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور. طوبى لكل مراقب لله أواب.
شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور. يا دار ويحك أين أرباب المدائن والقصور، بل يا مفرقة الجميع ويا منغصة السرور. يا دار ويحك أين أرباب المدائن والقصور، بل يا مفرقة الجميع ويا منغصة السرور. ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا، ألطف بنا واغفر لنا ربا. أأخي ما لك ناسيا يوم التغابن في الأمور، أفنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور. أأخي ما لك ناسيا يوم التغابن في الأمور، أفنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور. ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا، ألطف بنا طوبى لكل مراقب لله أواب شكور، طوبى لكل مراقب لله أواب شكور. أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور، زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور. أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور، زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور. ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا، ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا. ولعل طوفك لا يعود وأنت تجمعني الدهور، لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور. ولعل طوفك لا يعود وأنت تجمع للدهور، لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور. ألطف بنا واغفر لنا، ألطف بنا واغفر لنا ربا. لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور، لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب لله أواب شكور، طوبى لكل مراقب.